Mevlan Shaba publikon një video nga profili i tij në Instagram duke dhënë një mesazh mjaft të vlefshëm për familjen dhe femrat në përgjithësi, duke u parë të pinë një kafe buzdetit bashkë me familjen, maman dhe babain. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mevlani i jep një mesazh shumë të rëndësishëm duke i thënë të jatit që femrat duan respektuar në maksimum. Prandaj, neve që jemi burrat apo meshkujt e shtëpisë duhet të kemi një kujdes dhe një respekt maksimal për femrat, për nënën, gruan, motrën dhe vajzën. Kjo është një mesazh shumë sensibilizues dhe shumë ndërgjegjësues për shumë meshkujt, të cilët ditët e sotme femrat i shohin si pronat dhe sigurisht mundohen të tregohen egoist me ta. Pra Mevlani vazhdon të jap mesazhe vërtet të vlefshme për shoqërinë shqiptare.